Lufta e ftohtë nuk ka përfunduar. Marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara dhe Federatës Ruse janë në pikën më të ulët. Këtë herë, shënjesër e këtij incidenti mund të jetë Kuba, aty ku Rusia do të dërgojë anijet e saj luftarake. Ishulli komunist vetëm pak milje larg Shteteve të Bashkuara do të mirëpres anijet e mëdha luftarake ruse, të cilat janë pjesë e flotës veriore. Lajmi është bërë ditur nga komandanti i Marinës Ruse, Aleksandr Moisev, citon RIA Novosti. Pjesë e ekipazhit të anijeve do të jetë edhe një nën detse me energji bërthamore. Besohet se prania anijeve luftarake ruse do të jetë për arsye ceremoniale. E hetur për të rritur mbështetjen diplomatike për luftën e saj në Ukrainë, Rusia shek Kubën si një vlerë për ta përqafuar për shkak të ndikimit të saj midis vendeve në zhvillim. Lëvizje të ngjashme Rusia po zhvillon edhe në Atlantik. Fregata ruse Gorshkov, e cila mban raketa hipersonike Zircon dhe në ndecja bërthamore Kazan, po kryejnë stërvitje në Atlantik, duke përdorur armë me precizion të lartë. Gjatë lëvizjes së tyre, anijet luftarake kanë lëshuar raketa me reze deri në 600 km largësi. Sa kaq, lajme jo të mira vijnë nga Europa Lindore, e cila ndodhet shumë afër gjigantit rus. Ministri i Jashtëm i Polonisë ka ngritur alarmin se Bashkimi Evropian i ka noset rreziku i një konflikti të afërt me Rusinë. Rusia mund të ketë 100 koka bërthamore në rajonin perëndimor të Kaliningradit. Unë e njoh shumë mirë Rusinë, mentalitetin dhe politikat e saj ekspansioniste. Një raketë ruse rreth 10 km nga shtëpia ime në vitin 2023. Rusia ka 300 vite që mendon të pushtojë Europën, prandaj ju them se rreziqet e një sulmi ndaj Europës janë reale. Kërcënimi për Europën është termi më i përdorur nga lideri i Ukrainës, Volodymyr Zelensky. Gjatë konferencës në Gjermani me kancelarin Olaf Scholz, Zelensky theksoi se Ukraina nuk duhet të ndahet, duke tërhequr paralele me historinë e murit të Berlinit. Fjalimi i Zelenskyt në Bundestag u bojkotua nga dy parti, Përfshirë Alternativën për Gjermaninë e ekstremit të djathtë, mbështetja e së cilës u rrit në zgjedhjet europiane.